Përshëndetje të nderuar miqtë e mi, përshëndetje të dashur ndjekës. Ja ku po ritakohemi sërish së bashku ditën e sotme. Në fakt, kjo verë është një verë shumë energjike, është një verë shumë pozitive. Po mundohemi të shijojmë dhe pushimet, të freskohemi pak nga temperaturat e larta. Besoj që dhe ju keni bërë të njëjtën gjë ditën e sotme, nga që temperaturat janë stratosferë, dhe jam i bindur që keni përzihet Bregdetin shqiptar për të kaluar disa çaste fantastike, por nuk do të linim anash në asnjë mënyrë pa komentuar dhe nismat e reja, këngët e reja, hitet e reja, projektet e reja që së shpejti do të vinë në treg. Egli Tako me njëherë pas konfirmimit që bëri ditën e djeshme në Kanape, një emision i cili realizohet në Kosovë, në një media shqiptare kosovare, aty dha deklarata të ndryshme, foli për marrëdhënien e saj me Gjesti, një diçka që unë kam qenë gjithmonë koherente dhe gjithmonë kam qenë i bindur që çdo gjë e tyre është në ditët më të bukura, çdo gjë e tyre është në momentet më të këndshme, çdo gjë e tyre po jetohet në çastet më lukse. Edhe pse ju lumt po e ruajnë me shumë fanatizëm marrëdhënien e tyre, po e ruajnë me shumë fanatizëm lidhjen e tyre, po e ruajnë me shumë fanatizëm sekretin e tyre, por gjithsesi Egli e la të kuptueshme që Egli dhe Gjesti janë të dy bashkë dhe kanë një marrëdhënie shumë të bukur. Ajo e bëri publike që do sjellë një bashkëpunim me Lumi B dhe më pas bashkëpunim tjetër me Getuar Selimin dhe Lumi B. Por ditën e djeshme në Instagramin e saj ka postuar projektin e parë që do sjellën tashmë në menaxhimin e kompanisë më të madhe shqiptare muzikore SBS, një kompani që duke që është premtuese, një kompani që duke që do të sjellën këngë të bukura, hite të bukura, dhe siç duket këtë vit në verën 2025 do të argëtohemi dhe do të kënaqemi duke dëgjuar Eglin ton të dashur. Egli në Instagramin e saj publikoi videon që do të sjellën këngën e radhës, një këngë që duket se do të mbërthejë të gjithë audiencën shqiptare, një këngë që duket se do të bëjë për vete të gjithë ata të cilët e ndjekin, e dashurojnë dhe admirojnë muzikën e saj. Kënga kishte ritëm, kënga kishte adrenalin, domethënë nga të gjitha projektet e tjera që Egli ka punuar, që janë bazuar në baladë, që janë bazuar në emocion, që janë bazuar në histori, këtë herë siç duket Egli do të na sjellën ritëm, do të vallëzojmë, ashtu siç verës i ka hije, ashtu siç e do vera që të vallëzojmë, të argëtohemi dhe të kënaqemi të gjithë. Egli e kishte postuar këngën në Instagram, domethënë nga këto video xhirimet amatoreske që i bëjnë, domethënë incizime të thjeshta, por me domethënie shumë të madhe, incizime të vogla që tregonte pak coming soon-in e ri, do të vijë një këngë perfekte. Do të presim me shumë dashuri, por unë jam i lumtur që Egli tregoi që pas gjithë atyre zërave që çe nuk flisnin, që çifti nuk është bashkë, që çifti është prishur, që gjërat janë shkatruar, Egli edhe një herë konfirmoi që aty ku ka dashuri, apo ajo thënia që është në mes maleve nuk futet dot arusha, dhe kjo është aty ku ka dashuri, është mrekullia më e bukur. Egli ka energjinë e bukur për të punuar, nuk e dim në qoftë se do të vazhdoj shumë gjatë me këtë kompani, por ajo që ne e dim është se Egli do sjellën disa bashkëpunime, duke pritur që edhe bashkëpunimi gjigant. Një herë nisë, një herë këtë këngën, pastaj gjërat e tjera.